Pasi që me ligjit, me pranimin e ligjit sponsorizimin, ja ka po hojrin i gjithë komuniteti sportdashës. Pasi që, sidomos, une, Taulanti... Kush e patë në votu, së përdi, cila parti? Nuk e di cila parti, po cila do që i ka votu edhe cili do... Një ndër iniciatorë ka qenë në Bekim Haxhiu nga PDK-ja. Po, nduket Bekim Haxhiu ka qenë iniciatori, por ajo do shmë votu prej përmi 70 deputetëve. Po, shumicës. Ne, une, Taulanti, Samiri, treneri Bekim, jena, më stëm një gjithërat që i kina në zonë, jemi duke lujtë që 15 vjetë përmi, 15 vite në futbolin e Kosovës. Në periudha shumë vështira. Ne kemi lujtë me, më stëm, me pagat cilat nuk kemi mujtë as vetën me mbojtë, kurse me orën e ligjit sponsorizimit kemi fillu që të bëjmë diçka për familjet tona. Sa me vlanë, sa me? Se më duke që edhe një shumë. Jo, jo, vazhdo është. Të më duke të dha një shumë me vloni, po para kamerës në një përfurë. Ajë, do është i me thonë për një me, për rogat që jënë konë para se me pasë. Sa se nuk një vane, po që one mëj me folë, nuk kom lujt periudë gjallë, për shanë në Trepç, kam qenë kampion vitin 2009-2010, edhe kom lujt më sto me një pak 200-250 euro, kam qenë në 19 vjeqarë në atë kohë, po ka qenë një pak cilën sëd nuk shemujt me funksionu, sidomos një njeri familjar. Kuptohet, ka pas dhe me thonë periuda shumë fështira, dhe me arën e ligjit sponsorizimit, gjithë ka kandru në përgjësi jo vetë në futbolin Kosovës, po në përgjësi në sportin e Kosovës. Dhe ishtë në më lidhë pak që e tha në dy faza, unë këm kalu në tri faza, dhe kure këthejat periudën... Edhe 4 ta si trener. Para luftës, jo, po flasë në etapa të marjeve, apo cilësis, apo edhe profesionit për çka ti ke fillu edhe a je pagu. Para luftës, ne e kemi ndru me lujtë në vërfusha të mira, edhe se kemi ndru asë njerë që të gjë koha për shambull ju, apo edhe une mas nej, që të marmi edhe mjetë. Për shka këse prej vitit, sa këm lujtën e prej 92 dhe 98, më së thonë që nuk është mendu, po është mendu si zhvillohet, e fati erdhme me lufte, me fitume, mas ne erdhën edhe këto paga simbolike, gjatë që edhe kjo gjenerat kontriboj për me ardhën edhe ato të cilën të jethu ligjit sponsorizimit, e ku po dalë tash, është, nuk e kuptoj se si nuk e shfrytëzojnë këto ekipe. Do me thonë, këtu duhet shumë të ketë njerëz profesional në klube, ku përmenë në disa faktorë, se si mund të akumulohen këto mjete, po tjetra është seriositetit të cilin